60.000 dolar për një vit. Gazetari pyet çiftin Meta Kryemadhi për shkollimin e fëmijëve. Spakut i doli edhe një pis tjetër hetimi. Gazetari Flamur Veizaj ka kushtuar një shkrim shkollimit të vajzës së presidentit Meta në Angli. Veizaj tashmë ish vendosur në Amerikë, ka postuar në rrjetin e tij social në Facebook disa pamje ceremonie diplomimit të vajzës së ish presidentit, Meta të publikuara ditë më parë nga Monika Kryemadhi dhe pyet në lidhje me burimin e parave. Sipas gazetarit, vetëm për një vit studimi në shkollën e menaxhimit biznesit në Kolegjin Universitar të Londrës duhet të paguash minimalisht 31.000 dollar, e ndërsa ai thekson se kjo ka përfshirë këtu shpenzimet e tjera për ushqim, akomodim dhe veshje. Pra, ish presidenti Meta për 2 vite rrog në presidencë, i siguronte një vit studimi vajzës duke mos përdoru rrogën për asnjë pagesë tjetër vetëm shkollën e njërës vajzë. E ndërsa ka studiuar 3 vite, i janë dashur 118.000 dollar minimumi. Po fëmijëve të tjerë, me çfarë të ardhurash i paguan shkollën kryetari i partisë pengmarjes apo bashkëshortja e tij, thot gazetari. Shkruan gazetari Flamur Veizaj. Pak ditë më parë, Monika Kryemadhi publikoi një video të diplomimit të vajzës. Ishte treguar pak e kujdesshme për të mos identifikuar shumë vendin ku vajza u diplomua, por duke mos arritur të mbuloj të gjithë emrin në Universitetit në Londër. E vetmja shenjë që dallohej nga video ishte UCL School. Nga një kërkim i vogël online dhe duke pyetur njerëz në Tiranë, mësojmë se vajza Ilir Metës dhe Monika Kryemadhi paska diplomuar në Londër, në shkollën e menaxhimit biznesit në Kolegjin Universitar të Londrës, me pak fjalë, shkollë biznesi. Nga një studim i bërë në Londër, rezulton se ky universitet është ndër 3 universitetet më të mira në Angli. 3 më të mirët në Angli, pra nga ky studim, rezulton që për të vazhduar këtë universitet minimumi, duhet të paguash në vit 31.380 dolar amerikan. Kjo shumë rritet në varësi të degës, por minimumi është 31.380 dolar. Për të jetuar në Londër, në kampus universitar apo jashtë në shtëpi private, një student duhet të paguaj minimumi 11.400 dolar në vit. Ndërsa për ushqimin dhe për gjërat të tjera të nevojshme që të jetosh në Londër si student, duhet minimumi të kesh në llogari bankare 1435 dollar në muaj ose 17.200 dollar në vit. Minimumi këtu duke mos përfshirë blerje të rrobave, firma ato apo luksin se është vajza e presidentit apo pajisjet elektronike, kompjuter, iPod apo telefon. Pra, në total, në një vit minimumi që të studiosh e të jetosh në Londër duhen 60.000 dollar në vit. Minimumi pasi degë të ndryshme të kolegjit UCL kanë tarifa më të larta apo edhe qëndrim në zonat mira të Londrës kanë çmimin më të lartë të qerave. Pra ish presidenti Meta për 2 vite rrog në presidencë, i siguronte një vit studim vajzës duke mos përdoru rrogën për asnjë pagesë tjetër vetëm shkollën e njërës vajzë, e ndërsa ka studiuar 3 vite janë dashur 180.000 dollar minimumi. Po fëmijët e tjerë, me çfarë të ardhurash i paguan shkollën kryetari i partisë pengmarjes apo bashkëshortja e tij? Ja pra, spakut i doli edhe një pis tjetër hetimi, po të duan, pasi po këta prokuror tashmë e kanë praktikën e hetimit të Adriatic Lallës në këtë drejtim. Pse Adriatic Lalla u hetua dhe Meta e të tjerët jo? Pasi shumë politikan i shkollojnë fëmijët jashtë në universitetet të shtrenjtë, mirë bëjnë në fakt, por parat ku i gjejnë, se me rrogat që marrin nuk i përballojnë këto fatura. Jo për gjë, por ngelen duke bërë si kur i plasi zemra për korrupsionin e qeverisë që janë realisht me shumicë, me të cilët hanin bashkë me një kazan deri dje. Aman se mos thonë edhe këta si Rama, që punimet për ndërtimin e vilës në Surel ja bënte dhurat disa ndërtues.